Bashkimi Evropian vazhdon të vuajë nga epidemia e papunësisë tek të rinjtë. Qeveritë dhe drejtuesit e shteteve të BE-s, të cilët u mblodhën në Bruksel, tentuan të gjejnë një zgjidhje për uljen e papunësisë tek të rinjtë dhe për këtë qëllim u miratua një buxhet i veçantë. Rreth 6 milionë të rinj janë të papunë në Bashkimin Evropian, si pasojë e krizës disa vjeçare, recesionit dhe shkurtimeve në buxhete. Qeveritë e vendeve të BE-s nuk shohin thjesht disa të rinj që kanë nevojë për punë, por edhe një fuqi baruti që është gati për të shpërthyer. Me një buxhet të tillë, të gjithë të rinj 4 muaj pas përfundimit të edukimit bazë do të ofrohet një trajnim, praktik pune ose vend pune. Bashkimi Evropian e quan këtë si një trajnim të garantuar, ndërkohë që disa kryetarë qeverisë thonë se 6 miliardë euro janë thjesht një pikë ujë në oqean. Vendet e Evropës Jugore që kanë një përqindje të lartë papunësie nuk e kanë qenë shprehen se janë ato që duhet të mbajnë këtë barë. Për masat e shkurtimeve në buxhete, ata thonë se i kanë bërë pas rekomandimeve të Bashkimit Evropian, prandaj kërkojnë më shumë ndihmë financiare nga vendet e Evropës Veriore.